Humbja e vogëlushes i ka terrorizuar të gjithë. Të gjithë kanë nga një fjalë për të thënë. Të gjithë janë të zemëruar. Pas një procesi publik, policit i cili vrau 7 vjeçaren, do t'i vi një proces ligjor. Po sa rrezikon të dënohet ai? Një fëmijë humbi jetën në plazhin e Potamit. Për më shumë se 48 orë, vrasja e vajzës ishte tema kryesore e bisedave të çdo shqiptari. Të humbësh një fëmijë është gjëja më fatkeqe që mund t'i ndodhi një prindi. Është e kotë angushëllosh. Është nga ato raste ku fjala standarde në një ceremoni varimi, ngushëllime apo të rroni vet nuk ka asnjë kuptim. Bota është ëmbër dhe është shkërmoqur. Vajza kishte ardhur me prindrit për pushime nga Britania e Madhe dhe u vra në breg të detit. Kjo është një tragjedi. Por ajo që i irritoi më shumë banorët e Shqipërisë është prepotenca e njeriu që e vrau. Pa dhënë më parë asnjë ndihmë në rastin konkret, edhe pse vajza kishte marrë goditje fatale. Pa shprehur asnjë mënyrë pendese, i gatshëm të luftoi me çdo që i akrohet me të drejtë për veprimin që kreu. Mënyra shtazarake e sjelljes së tij do të nevrikoste edhe Budën, apo pacifistin më të madh në botë. Ju bë një gjyq publik, jo se ishte një oficer policie, jo se ishte një vrasës, por se mënyra se si u sol pas vrasjes ishte neveritse. Të gjithë u irrituan më shumë se çdo ngjarje tjetër, sepse viktima më e fundit në këtë vend nuk është një akmarrje midis bandave rivale, nuk është një viktim për territor droge, apo vetë gjyqësie. Viktima ishte një vajzë 7 vjeçare që bëri në Shqipëri edhe ateistin më fanatik t'i lutej Zotit, t'i ruaj fëmijët e tij. Ngjarja në Potam ishte një tronditje shoqërore. Pas një procesi publik, vjen procesi ligjor. Proceset publike në Shqipëri nuk zgjasin më shumë se disa ditë. Harrohen. Kështu ka ndodhur shpesh dhe ajo që do të mbetet është një proces ligjor ndaj njeriu që shkaktoi vrasjen. Duke qenë se ishte një oficer policie, Arjan Tase do të arrestoj nga kolegët e ti të agjensisë mbikëqyrjes policore. Për veprën penale, vrasje e kryer nga pakujdesia, parashikuar nga neni 85 i kodit penal. Neni 85 i kodit penal shprehet. Vrasja e kryer nga pakujdesia dënohet me gjob ose me burgim gjerë në 5 vjet. Por sa do të qëndrojnë në burg personi në fjalë? Pavarësisht presionit publik, gjykata kur dosja të shkojë për gjykim, duhet të respektojë edhe të drejtat e pandehurit. Çdo avokat në Shqipëri, edhe ai më i pakualifikuari do të kërkonte gjykatës gjykim të shkurtuar. Gjykata do t'ia japë të drejtë sepse pavarësisht çështjes së ndjeshme, ajo nuk mund ta përjashtojë nga kjo e drejtë. Nëse gjykata dënon maksimalisht me 5 vite burg, pra 60 muaj burg, 1/3 do të zbritet automatikisht dhe shkon në 40 muaj burg. Të gjithë këtë dënim, ish policia do ta bëjë në paraburgim, i cili përllogaritet në 1.5 ditë. Pra paraburgimi do t'i ulë atij edhe 10 muaj të tjerë nga dënimi. Kjo është e pashmangshme nga drejtësia. Pra pas 30 muajsh, njeriu që ka kryer këtë krim do të jetë i lirë dhe askush nuk do të mund ta akuzojë gjykatën sepse në këtë rast ka dhënë dënimin kapital. Pra 30 muaj për një njerëz i cili ka tronditur opinionin publik. Marrim një tjetër shembull, atë të rastit më ekstrem ku gjykata do të donte të mos respektonte të drejtat e tij dhe veti pandehuri të pranoi krimin e rënd që ka kryer dhe të mos kërkojë gjykim të shkurtuar. Pra nëse e gjykata nuk ja jep të drejtën e gjykimit të shkurtuar, ose vetë Tase nuk e kërkon atë, do të kishim një dënim maksimal me 60 muaj burg. Në një proces të tillë gjykimi në shkallën e parë do të zgjasë disa muaj, ndërsa gjykimi në apel, që është dhe ai i formës së prerë, do të donte më shumë se 2 vjet nga momenti i arrestimit. Sërish Tase do të përfitonte afërsisht 1/3 e këtij dënimi. Për afërsisht, në dënimin e tij më të rënd të parashikuar nga ligji, nuk do të rrinte në burg më shumë se 40 muaj. Larqoftë që Shqipëria të kishte brenda 3 viteve të ardhshme në një amnisti të përgjithshme. Sot mund t'u larasim sa të duam, por me aq pak sa parashikohet në ligj, kur t'jepet vendimi për të, do të trishtohemi më shumë se dita e sotme. Dhe kjo është e pashmangshme.
A jam rastje të tila nga pakujdesia? A mund të ndikoj prokuroria për të ndryshuar akuzën nda një personit të tila? Dhe cilat janë mundësit e saj? A mund të shkonte kjo histori nga vrasje nga pakujdesia në një vrasje me dashje në mënyrë indirekte? Neni 76, vrasja e kryer me dashje dënohet me burgim nga 10 deri në 20 vjet. Disa nga ekspertët në Shqipëri mendojnë se mund të kategorizohej edhe në vrasje me dashje indirekte. Ç'është një vrasje me dashje indirekte? Kur ke mundësi të parashikosh pasojën e veprimeve të tua. Nuk do ardhjen e kësaj pasoje, por me ndërgjegje e ke lejuar që ajo të vi. E thënë kjo më qartësisht për publikun dhe e shpjeguar me rastin konkret. Ekspertët sqarojnë se përsa kohë ka hyrë me një mjet motorik në një vend të ndaluar nga ligji, në një vend ku kanë qenë duke ular njerëz, ka patur mundësi të parashikonte se nga mjeti mund të vinte pasojë. Pra të dëmtoi shëndeti dhe të humbte jetën ndonjë prej njerëzve që ndodheshin aty. Nuk e ka dashur këtë pasojë, pra vrasjen e vajzës, por pavarësisht kësaj, me ndërgjegje ka vazhduar të kryente manovra të rrezikshme në kundërshtim me ligjin, duke lejuar që pasoja të vinte. Në format e fajt, si pas të drejtës penale në Shqipëri, pa kujdesin dhe neglizhencën, e ndan vetëm një gjykimi një trupe gjyqësore. Ato janë shumë të paraafërta dhe gjyqtarët apo prokurorët ndajnë mendime të kundërta. Në fakt, ligjet kështu janë, secili ka një formë të tij për të ndarë pa kujdesin dhe neglizhencën nga një formë indirekte. Pa kujdesi do të thotë, i pandehuri është i vetëdijshëm se ekzistonte rreziku që sjellja e tij do të shkaktonte një pasojë të caktuar. Neglizhencë do të thot, i pandehuri është sjell në mënyrën që një njeri i arsyshëm nuk do të sillej. Atëherë, ai është neglizhent. Gjithsesi, ky mbetet një mendim ekspertësh, të cilët thonë se prokuroria duhet ta niste kështu akuzën e saj, pavarësisht se gjykata mund të çmonte të kundërtën në procesin gjyqësor. Ajo duhet t'i jepte për opinionin publik reagimin e saj të fortë për ngjarjen, edhe pse gjykata mund ta rrëzonte këtë akuzë, duke e shndruar në vrasje nga pakujdesia. Marim një nga shembujt se si ndryshojnë organet e akuzës dhe shkojmë në çështjen e tërmetit në Shqipëri. Në dhjetorin e 2019-ës, pak ditë pas rënjes së tërmetit të fortë në Shqipëri, prokuroria e Durrësit do të nxjerrte urdhër arreste për 19 persona. Pjesa e tyre më e madhe kishin ndërhyrë në objekte të caktuara që u shëmbën gjatë tërmetit dhe i morën jetën qytetarëve. Në pamje të parë, edhe ajo dukej si vrasje nga pakujdesia, sepse askush nuk mund të parashikonte tërmet apo të donte që banorët e një pallati, ku edhe vetë kishin objekte, të vdisnin nga shëmbja e tij. Kjo akuzë u kërkua edhe për pronarë hotelesh, të cilët kurrë nuk do të dëshironin që të prishej hoteli i tyre, e jo më të vdisnin klient në objekte në pronësinë e tyre. Megjithatë, prokuroria e nisi në këtë lloj forme akuzën e saj fillestare, për të cilën më vonë gjykata do ta ulte nga vrasje me dashje në mënyrë indirekte në vrasje nga pakujdesia. Gjykata e ka të drejtën të çmojë si të dojë në një proces, nëse je fajtor apo jo. Vetëm ajo e ka këtë drejt, pavarësisht se në një formë popullore, të gjithë tashmë ne ja kemi bërë procesin, njeriu që vrau në potam. Një gjë është e sigurt, të gjithë kërkojnë ta dënojnë sa më shumë Marian Tasen për krimin e rënd që kreu. Të tjerë ekspertë të jurisprudencës këshillojnë një tjetër nen të kodit penal. Neni 292. Shkelja e disiplinës së punës në transportin hekurudhor, ujor ose ajror prej punojësve të këtij transporti që ka shkaktuar vdekjen ose dëmtimin e rënd të shëndetit personit, dënohet me gjob ose me burgim gjerë në 10 vjet. Kur nga vepra penale është shkaktuar vdekja ose dëmtimi i rëndë i shëndetit të disa personave, dënohet me burgim jo më pak se 5 vjet. Në kodin penal nuk ka asnjë nen tjetër për aksidentet dhe vrasjet në ujë përveç këtij neni. Ai është i vetmi. Edhe aksidentet që mund të ndodhin në det midis dy mjeteve parashikohen për të mbajtur përgjegjësi penale në bazë të këtij neni parashikuar nga kodi penal. Autori i kësaj ngjarje do të përjashtohej nga ky nen nëse nuk do të kishte një patent lundrimi, por në momentin që e ka marrë atë, do të thotë se është njohur me përgjegjësinë penale që i jep lundrimi në ujë, nëse shkel rregullat dhe disiplinën bazuar në legjislacionin në fuqi. Për ta sqaruar sa më qartë për publikun, thonë ekspertët, pavarësisht se në nen parashikohet për punonjës të këtij transporti në momentin e marrjes së një patente lundrimi, ti je një i tillë. Kodi penal
parashikon qartë 10 vjet burg nëse ke shkaktuar vdekjen duke shkelur rregullat e qarkullimit ujor. Do të bëj pak vite burg. E midis viteve të burgut dhe asaj që shkaktoi është pikërisht çështja që ngrihet në gjithë botën. Drejtësi apo ligj? Sot të gjithë janë shqetësuar dhe kanë të drejtë, sepse jemi ende tek 3 ditët e para të pas ngjarjes. Rrjeti social është jetë i mbushur. Të gjithë kërkojnë kokën e dikujt si një fetore personale apo në një inat dhe qef mbetje. Të gjithë sot ndihen protagonisti një fjale për ta lidhur gjithçka në një zinxhir. Sot është rradha e një proteste e cila mund të dojë një karrige ose jo. Por sot është dhe rradha e atyre që mendojnë se çdo gjë që ndodh në Shqipëri ndodh edhe kudo. Gjithsesi pas protestës dhe pankartës më goditse gjithçka do harrohet. Sot në fakt të gjithë përmendin emrin e Klodian Rashës, por ditën që u dha dënimi për agresorin e tij në gjykat nuk ishte protestues. Nuk ishte as pankarta. Nuk ishte as kush prej atyre që kishin ulëritur dhe bërtitur që për pak në emrin e drejtësisë e thyen kryeqytetin. Në gjykat ishte vetëm ai që i dhëmbi më shumë, prindi i tij, i revoltuar dhe i vetëm. Shkoi në sallë gjyqi për të marrë drejtësi dhe drejtësia që i dhan ishte shumë pak. Askush nuk ju gjend pranë. Kjo që do të ndjekim është intervista e tij e dhënë për Vision Plus pak minuta pasi ishte dhënë vendimi për vrasësinë e djalit të tij. Si mund ta quish, si mund ta quish drejtësi? Kur çdo gjë është e qartë, çdo gjë është e zbardhur, çdo gjë është fushës, edhe me një trend lapsit një herë mi jep gjykimin e shkurtuar, pastaj mi jep edhe këtë tjetër, një në tjetrën kur ai mund të bëj fare shembull, se është një rast ekzemplar që nuk ka ndodhur për 110 vjet në këtë shtet. Shteti të bëj punën e vet, mendoj dhe shpresoj që kjo drejtësia re që po ngrihet, që ca lumrat i fshije se janë akoma në përkom, edhe absolutisht asunë asnjë lloj nuk mund ta zënë drejtën deri tani. Si shihet nga pamjet, askush nuk ishte aty për para gjukatës. Jati nuk mori drejtësi. Ligjet bën punën e vet. Të gjithë ata që kishin ulëritur më shumë në faqe dhe rrjete sociale nuk u ngritën më për të kërkuar një drejtësi. Që mund bënde një babaj tjil dhe i urt, asgjë përveç se të merte këtë drejtësi dhe të shkonte në shtëpinë e ti, por këtë radhë i pashoqëruar nga protestues. Intervista e ti është dhënë në 14 korrik 2021, por letë shohim babaj në Klodian Rashës ditën e vrasjes së të birit. Një buri urt dhe me fjalë që mbajnë mbi supe një mesazh për të gjithë. Mesazhi im është një. Kërkojmë që shteti të bëj detyrin që i takon. Jemi popull, kërkojmë drejtësi, kërkojmë një atë që është për çdo njeri, për çdo qytetar, për çdo shqiptar, për çdo të ri, për çdo të moshuar. Kërkojmë atë që se i cili të gëzoj drejtë dhe gjenë atë shpresën ke shteti, ke ligji, ke regulli. Ka jo që është e mira për gjithë, që të shërbej qoftë fëmijës, qoftë rriturit, qoftë moshuarit, që të kemi shpresë, të kemi të ardhme, që rinia të shkëlqejë, që rinia të heci për para, që ta shofe jetën e lumtur, që të gëzoj një ditë të re, të mendoj që veni është ki, duhet ta ndërtojmë, duhet ta ngrejmë, duhet ta rrisim, duhet ta mbështesim gjithë, edhe kjo është ajo. Si puna djalit tim jeni edhe ju gjithë. Gjithë mendoni si puna ime, nëse kush është prindë dhe di peshën pak ma mirë. Ditën që u vra i biri u doq Tirana në emër të tij. Të gjithë ishin në shesh, kërkuan ministrin e brendshëm dhe e morën. Qeveria e ndroi, i kënaqi që të gjithë protestuesit të cilët kërkuan edhe më, largimin e kryeministrit, por kjo nuk ndodhi. Në emër të tij u sulmua kryeministria dhe po lëkundej kabineti qeveritar. Për çfarë? Në emër të ligjit. Sepse një polic kishte vrarë një djalë të ri jashtë çdo lloj norme të mundshme. Pamjet që shihnin në ekran i përkasin datës 8 dhjetor 2020. S'ka nevojë për koment për t'u krahasuar me ditën kur do jepej drejtësia për të. Sot në emër të tij kërkohet sërish drejtësi, por kjo nuk është më e mundur. Ligji u shkel me të dyja këmbët në 8 dhjetor 2020
dhe drejtësia nuk foli në 14 korrik 2021. Por kjo është më e trisht se çdo gjë. U ngritën e emër të tij dhe harruan të drejtën për të. Sot të gjithë jemi në radhë si në 8 dhjetor 2020, të gjithë për të protestuar për vajzën e vogël që vran. Por a do të jemi në radhë ditën që do të jepet drejtësia për të? Drejtësia i shpëtojnë shumë veta në këtë vend. Drejtësia është një nocion gjithmonë më shumë në zhdukje. Ndërkohë që ligjet po, ligjet mund të përmisohen. Ka përgjegjësi individuale, por ka edhe përgjegjësi kolektive. Në një ngjarje të tillë, ku të gjithë janë të shqetësuar, kërkojnë përgjegjësinë të gjithëve për moskryerjen e detyrës. Çështja e mjeteve lundruese që shqetësojnë plazhistët nuk është se u regjistrua për herë të parë, ditën që vajza e vogël humbi jetën. Ato kanë qenë evidente çdo kohë. Shpeshherë, ato janë edhe thjesht xhirime për t'u hedhur në rrjetet sociale. Të gjithë në këtë histori kanë toleruar nga pak. Vetëm këtë verë ishin regjistruar më parë 2 incidente të rënda, të cilat për fat të mirë nuk ishin fatale. Ato mund të ishin një paralajmërim i hapur për policinë kufitare apo kapitenerinë e portit, që të sinjalizonte dhe të kryeshin më parë operacione. Do të marrim për apologji një rast të një shkeljeje flagrante të detyrës. Jo e njëjtë, por e afërt në kohë. Në portin e Durrësit u vodhën 49 kutime banane, të cilat dyshoheshin që mund të ishin me kokainë. Megjithatë, juridikisht ato mbeten vetëm banane sepse nuk u gjet asnjë provë se çfarë kishin kutitë brenda. Por kjo ka pak rëndësi. Prokuroria lokale arrestoi si përgjegjës për të gjithë këtë histori edhe ata që ishin duke fjetur gjumat natë kur u vodhën kutitë. 20 veta u arrestuan. Akuza ishte shpërdorim detyre. A ishin ata të gjithë të lidhur me kokainën? Sigurisht që jo. Çështja është se kur regjistrohet një procedim penal nën akuzë, shkojnë të gjithë ata që janë të dyshuar, qoftë edhe për neglizhencën e tyre në detyrë. Pra, jo vetëm roja i portit, por edhe pjesëtarë të tjerë. Për të mos shkuar sërish te çështja e tërmetit, ku vetëm në Tiranë u arrestuan më shumë se 40 persona. Pra, në total, hetimet ushtruan në të gjithë spektrin. Të dyja ngjarjet nuk kanë viktima, por në rastin konkret i morëm si një shembull se si organet e akuzës janë të ndryshëm në mënyrën se si funksionojnë. Të gjithë janë të bindur se Arjan Tase është autori kryesor i kësaj vrasje. Por me neglizhencën e tyre, a kishte të tjerë të përfshirë? Policia e shtetit po atë ditë largoi nga detyra të gjithë sektorin e policisë kufitare të Vlorës, ndërkohë që burime brenda saj shprehen se janë duke u hetuar për përgjegjësinë e tyre individuale në moskryerjen e detyrave të përcaktuara me ligj. Neni 248. Shpërdorimi i detyrës. Kryerja ose mos kryerja me dashje e veprimeve, a mos veprimeve në kundështim me ligjin, që përbën mos përmbushje të rregull të detyrës nga personi që ushtron funksione publike, kur i kanë sjell atij ose personave të tjerë përfitime materiale ose jo materiale të pa drejta, a kanë dëmtuar interesat e ligjshëm të shtetit, të shtetasve dhe të personave të tjerë juridik, nëse nuk përbën vepër tjetër penale, dënohet me burgim deri në 7 vjet. Sa persona atë ditë nuk e bën detyrën dhe ambajnë ata përgjegjësi ligjore në këtë rast. Përgjegjësinë morale e mbajti drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, i cili pak orë pas ngjarjes deklaroi se organizata ndiej 2 herë përgjegjëse, për shkak se autori i krimit ishte policë. Rrallë herë një drejtor policie mban përgjegjësi, qoftë edhe morale, por tani është rradha e prokurorisë. Neni 248 përfshin jo vetëm policët e drejtuar prej tij, por edhe kapitenerinë e portit dhe bashkinë e Imarës. Kishin një plan masash për të kryer dhe u kryen ato në këtë rast. Dhe kjo është një mënyrë jo për të shtuar thjesht numrin e të arrestuarve, po për t'i kujtuar kujdo se nesër nëse toleron t'i kënd të tillë, do t'i jesh përpara përgjegjësisë penale. Shembujt janë ato që trëmbin kudo që merr një përgjegjësi shtetërore dhe e shet atë thjesht si një të ardhur financiare dhe jo si një ushtrim të funksionit të detyrës. Sot është koha që çdo kush kishte përgjegjësi për të kontrolluar të gjitha mjetet lundruese që i afroheshin pushuesve, nuk raportuan. Ata asnjëherë nuk kanë raportuar kur rrezikoi jeta e tyre. Dhe për këtë si prova, ka 10 video nga të rinj, të cilët më shumë i kanë bler këto mjete për t'i reklamuar në rrjetet sociale se sa i kanë për hobit e tyre. Nëse në këtë rast përgjegjësia penale nuk do të shkojë tek të gjithë ata që shteti ka përcaktuar për të ruajtur dhe disiplinuar detin dhe plazhin në vend, shumë shpejt do të harrohet dhe sërish do të ndodhi një histori e re.
Të vrasësh një fëmijë është krimi më i rëndë në botë. Me dashje apo pa dashje, personi që e kryen kthehet në njeriu më i urryer në vend. Natën e mirë dhe paçi fat. Fati do t'ju duhet për të mos qenë një viktimë radhës.